Hiqet patenta e efektivit në Pogradec lëvizte me makinën e policisë në sens të kundërt. Një efektiv i policisë është pezulluar leja e drejtimit për 3 muaj dhe janë zbritur 6 pikë nga leja e drejtimit pas lëvizjes në sens të kundërt në Pogradec. Video ku shihet se si efektivi lëvizte në sens të kundërt u postua në rrjetet sociale ku bë virale dhe po ashtu ngjalli reagime të forta. Drejtoria vendore e policisë Korçë fton qytetarët të denoncojnë në numrin 112 çdo rast të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor. Në lidhje me një video të postuar në rrjetet sociale ku shfaqet një automjet policie duke lëvizur në sens të kundërt të drejtimit të lëvizjes në qytetin e Pogradecit, bëjmë në dije se për shkeljen e kryer bazuar në pikën 12 të nenit 7 të kodit rrugor, drejtuesi i automjetit shtetasi THK, punojësi i policisë DVP Korçë, është ndëshkuar me masën administrative 10.000 lekë, i është pezulluar leja e drejtimit për 3 muaj dhe janë zbritur 6 pikë nga leja e drejtimit. Drejtoria vendore e policisë Korçë fton qytetarë denoncojnë në numrin 112 çdo rast të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor dhe i garanton ata se do të reagojë menjëherë dhe konform ligjit, njofton policia.